së pari frika dhe berisha s'kan kanë lidhe me njëra tjetërën, të lutëm. Së dyti, kandidatët nuk janë të sali berishës. Kandidatët janë të primareve, një proces historik që ka ndodhu në Shqipëri për ertë parë, një proces i aplikuar me shumë guzim dhe kurajo, në një shtetë që qeveriset nga i klik mafioze, që të vetëmin qëllim dhe rrug për të mbjetuar, ka korruptimin e opozitës dhe përdorimin e shtetit dhe të shdo mekanizmi tjetër në mënyrë antikushtetu se opozitës, pra procesi i primareve ku morëm pjesë me dhjetra mira demokratë në gjithë vëndin, tashme kanë zjerë super kandidat, nuk ka mekanizm, nuk ka hile dhe poshtërsi që i ndalon super kandidatët të registrohen dhe të jenë fitimtarë në datëm 14 maj.